Nderuar koleg, kemi parë një nismë që janë marrë nga zonjat kolegët Partisë Socialiste dhe është për protestën ose për manifestimin që do bëhet në rrugën 4 pasdite për fëmijërinë e vjedhur. Duhet i bëj thirrje Zotit Balla, Zotit Murizi, Zotit Musaj, Zotit Stojku, duhet ta sankcionoj me ligj të gjithë bashkë, na kanë lënë mbrapa këto konvena ndërkombëtare. Kush përdhunon fëmijë? Kush është pedofil të varet midis qytetit? Ti lëm këto ligje këto se nuk do hyjmë në Europë nga kjo gjë. Kush prek fëmirin të varet midis qytetit? Ta rikthejmë edhe një herë dënimin me vdekje, ta rikthejmë edhe një herë këtë se këta maskare nuk meritojnë, jo të jetojnë, po të zhduken nga faqa e dheut. Ju bëj thirrje edhe një herë kryetarëve të grupeve parlamentarë, të ulemi, të diskutojmë, kush prek fëmijët, pedofilët, këta maskaren duhet varen, e them dhe njerë, duhet varen midis qytetit, nuk meritojnë të jetojnë. Faleminderit, kryetar.